Shkërzen Tishi, i njohur ndryshe me emrin e artit Xeni, ka prekur zemrat e publikut me 10 këngë të cilat i ka kënduar për rreth 40 vite në skenë. Këngëtari ka pranuar gjithmonë se pasuria e tij më e madhe ka qenë dhe është familja dhe bashkëshortja, dhe asnjë lek nuk ka vlerë përpara dashurisë së familjes. Gjatë vitit 2025, këngëtari kaloi një moment shumë të vështirë, pasi motra e tij, të cilën e ka patur pikë të dobët, ndërroi jetë. Edhe pse është një dhimbje që nuk mund të kalojë kurrë, për disa kohë, Xeni nuk mori pjesë në asnjë aktivitet, ndërkohë që ai ka treguar gjën më të çuditshme që i ka ndodhur në Vareza. Këngëtari tha: "Një miku im që jeton në Zvicër më merr në telefon dhe më thotë se babai i tij ka ndërruar jetë. I shpreha ngushëllimet dhe e pyeta nëse mund ta ndihmoja me diçka ose ka nevojë për ndonjë gjë. Ai më bëri një kërkesë që më shokoi dhe më la pa fjalë. Më tha: babai im është nga Gjakova dhe më ka lënë amanet që në varrimin e tij ti të këndosh këngën. Gjakovar më lindi nëna, Gjakovar do të vdes." Mbeta i çuditur. I thash: "Është e pamundur që të këndoj në funeral." Mu përgjigj: "Ky është amaneti i babit dhe më duhet ta çoj deri në fund. Nuk munda dot t'i them jo." Për herë të parë në jetë këndova këtë këngë në Vareza. Njerëzit u çuditën kur më panë me mikrofon në dorë duke kënduar, dhe unë ndihesha pak në siklet, por e rëndësishme është që amanetin e çuam deri në fund. Jo të gjithë njerëzit duan të largohen nga jeta me lotë dhe me dhimbje. Ka disa që duan të largohen nga kjo jetë me këngë, u shpreh i emocionuar Xeni.